Jemi rikthyer. Me qenë se s'kam zëp. Drejt ai ku zëri na mbaroi zëri. Do t'jap ca produkte unë ty, dimore, se helbet e njohim këto, që ta kthejmë Me vërtet, pushk prap. Lëng qepe. E shef që edhe ky ka remitor. Mega si ai zore. O ju le të ishim duke folur me Albani, më duket sikur shoh bang bangun në burr kur flet Albani. Pse do thush ti? Ja, tani më ke prekur aty. I prekur te kjo fusha e dublinit jam edhe. Sepse është një mrekulli e vërtet, por çalon diku ku ne na dhëm të gjithëve. Te pagesat. Sigurisht. Unë dikur e çoja te Big Bang dilte zëri Albani, çoja te Çufo zëri Albani, çoja te Junior i filmi dublim pra zëri. Ashtu ka qenë. Është e njëjta familja, kupton. Është po thash, or ky në 3 vend çfarë po. Unë kam bërë shumë filma unë. Ka ca kohë që jam shkoputur tani bëj vetëm film artistik. Filmat artistik i bëj më pak se nuk kam edhe kohë, me thënë të drejtën. Po ka pasur një periudhë që unë jam shumë i lumtur që e kam. Dhe kam bërë vërtet çalon tek pjesa e pagesave, por nuk e kam patur fare problem këtë gjë sepse e kam quajtur një investim në të ardhmen e fëmijëve tanë. Domethënë të bësh një film, ku diun tash se s'm kujtohen, se mos më kërkoni emra se nuk i mbaj mend. Të gjithë. Po të bësh nuk e di tash. Shumë kam bër, po të bësh një film ku diun Moanën, me që më erdhi kjo, unë e di që Moana nuk do bëhet më shqip. Po. Ai do ngelet ashtu gjithkohës. Do e kenë njerëzit në Digital, do e shohin gjatë gjithkohës në Digital dhe do jetë shqip. Po siç ka ngelur Shreku burr me Sajmiri me doktorin. Po, edhe me Julkën. Patjetër që po. Kështu që janë të gjithë ngelen ato dhe unë e kam bërë e bëj me shumë shef, e bëj Unë ka ngelur Milto Kutali te i vetëm në shtëpi. Aha, Julo. Duhet update-ohu pak i dashur, update-ohu. Ka ndryshuar gjërat. Ka bërë edhe më shumë. Bëjnë edhe më shumë tani. Shumë tani. Të rastisht që takon fëmijë të vegjël që të njohin nga zëri. Fëmijët e vegjël jo, por ama ka brezi tani ku quan fëmijë të vogël. 10, 15, nuk po them. 15 vjeçarët, po. 15 vjeçarët më njohin nga zëri. Ndodh. Është her pas. Është shumë interesante. Është shumë interesante. Është ka edhe njerëz të cilët për shembull kazëm jam në supermarket, unë nuk jam VIP, unë shkoj në supermarket, blej bukën, helblera, i bëj gjitha. VIP nuk i bëjnë më këto? Jo, po thjesht VIP nuk do t'i bësh to, unë jam thjesht një njeri normal edhe kur je për shembull në supermarket. Po. Që i duke folur me atë kasierën, kthehet ndonjë më ka ndodhur edhe thotë, nga zëri thotë të njoha. Dhe kjo është interesante, është e bukur. Ndërkohë me policinë e shtetit i shpëton gjobave? Jo. Nuk e ke akoma të standardin që ti shpëton gjobave. Unë jam shofer i mirë përgjithsisht, nuk bëj kështu. Jo përgjithsisht, i respektoj. Mendoj që duhet respektuar, ne kemi natyrën për të bërë pak si të fortë. Përgjithsisht nuk ke pse e bën të fortin, rregullat janë për gjithë, duhet i zbatojnë të gjithë. Syzet kur është ditë e vrentur i mban? Syzet e diellit? I mban. Po jo se je VIP. Jo. I mbaj se të zhbër fiksim. I mbaj se kur bën këtë ndërhyrjen që kam bërë unë për çështjen e syzeve, pra që kam hequr syzet, për një farë periudhë pasi e bën je shumë i ndjeshëm ndaj diellit. Kaq dhe i mbaj për këtë efekt. VIP atë keqen. Okej. Nuk ka, janë shumë pak VIP-at për mendimin tim në Shqipëri. Janë numërohen me gishtat e një dora. VIP-a, dua të them. E ke gjetë gjelin për këtë vit? Gjelin, kaposhë, si i thuat? Kaposhë gjel si thua, jo. Akoma se ke gjetë? Jo, po nuk është se jam shumë i dhënë pas. Nuk e keni këtë traditën e të bërurit kaposh me përsheshe? Jo. Unë jam nga veriu, ne përsheshe nuk e preferojmë veri. Po si e bëni, e bëjmë me pilaf? Ne bëjmë me qull, pilaf. Çna po ma bëjë tash se po na hahet. Tamam. Mendoj edhe jufkat base nuk e di, po nuk është se e kemi në traditë, nuk është se kam problem. Pastaj unë do t'i bëj këtë të vit do jem bashkë me familjen jashtë Shqipërisë, kështu që vetëm ta marr gjelin me vete në aeroport. Ashtu shumë mirë. 2026 përgatit ndonjë gjë interesante ekstra? Ja ke shprehur një dëshirë babagjyshit për 2026-ën? Një njeri që nuk ka dëshira do të thotë që është një njeri që është bosh. Sigurisht që secili prej nesh ka ëndra, ka dëshira edhe pavarësisht moshës, statusit, çfarë do gjëje. Gjithmonë ke dëshira, ke gjëra. E para një herë dëshira më e madhe është shëndeti i fëmijës dhe vetes dhe familjes praktikisht. Kjo është dëshira më e madhe. Pastaj nuk jam një natyrë që dëshiroj lutem që të më vinë gjërat. Jam natyrë që po erdhën. Unë punoj. Shiko, ka dy kategori njerëzish në televizion, mendoj unë sot. Ata
një kategori që gjërat ju vinë lehtë dhe një kategori që duhet luftojnë të marrin gjërat. Unë përkas kësaj kategorisë tjetër. Më është dashur të luftoj fort, më shumë më janë shtyr duar se sa më janë dhënë. Më janë dhënë, po, por më janë shtyr shumë, kështu që jam mësuar të punoj unë, nuk jam kështu. Ky është Alban Musa. Alban Musa. Po. Alban, tani ti nuk e ke iden fare se çfarë do të presi. Çka ka? Asë teatr si ke bërë këto. Çfarë thoni? Asë akademi si ke bërë këto. Aman vetëm mos më zhvishni, ju lutem. Jo. As në orët më të vona të natës nuk i ke bërë këto. Brigjet tona, si është, malet tona më të larta, brigjet tona më të kaltra. Hel. Çfarë kujto kjo? Jo. Prandaj nuk i jep lajmet. Po pikërisht ç'është kjo? Kush është ky? Si e ke marrëdhënie me lojrat e parapunës? Luan. Cilat lojra? Ka televizionit e keq kuptojnë këtë pjesë të lojrave. Gjithmonë kur i kemi pasur o çka se është çfarë na dëgjojnë se na shohin veshët me lojra. Na shohin sytë dhe na dëgjojnë veshët. Ke luajtur? Po zakonisht po, unë bëj dhe lojra, nëse flasim për lojra, fjalësh, pyetje, etj. Jo, unë bëj edhe vet. Se në radio me çfarë lojra do të bëjmë tani, të lutem. Di unë se ç'bëni ju këtu? Po di unë, më thoni merr të pemën hidhe. Jo. Alban, u gati sepse kemi përgatitur për ty 30 pyetje. 30. Ti duhet përgjigjesh me tek fjalë. Me tek. Nëse thua 2 ose më shumë, ne të kthejmë te pyetja e parë dhe kjo lojë nuk mbaron kurrë. E të mbarshme. Je gati, loja fillon tani. Gati je. Japim. Gjëja e fundit që hëngre. Rosto. Vazhdo. Ka fundi që bëre shen. Sot. I ka fshon thonjt Alban. Po. Je kokfort nëse po, mund ta thyesh një pjatë në të? Po. I ke lënë ndonjëherë punë të tjera për të marrë me punët tua Alban? Shumë. Kjo nuk quhet nga fillimi. Nga fillimi. Edhe më falni. Gjëja e fundit që s'hëngre Alban. Që s'hëngra është 2 fjalë. Nga fillim. Gjëja e fundit që do doje të haje. Je fjalë. Baklava. Okej. Hera e fundit që bëre sherr. Tani para pak minuta. Është fjali. Okej. Edhe një. Alban, gjëja e fundit që hëngra. Që do ha. Nga fillimi. Gjëja e fundit. Gjëja e fundit. E fundit. Okej, vazhdojmë. Hera e fundit që bëre sherr. Tani. Okej, i ka fshon gishtat e këmbës Alban. Ku e ka bro? Filmo, i ka fshon. Bukur. Vazhdojmë se thash po, Alban, nuk të falim mo. Vazhdo. Je kokfort nëse po, mund ta thyesh një pjatë në të? Po. Alban, i ke lënë ndonjëherë punët tua për të marrë me punët tua? Jo. Okej. A të pëlqejnë komshitë tu? Po. Ke ndërmend të derë sot Alban të bëhesh tap lonzë? Jo. Digje shumë në verë, nëse po, a lyhesh me kos? Po. Kosi hajt apo pijet Alban? Ama burr. Hajt apo pijet? Okej, në rregull, shumë mirë. E bukur apo e zgjuar? E zgjuar. A je i lumtur Alban? Po. Para dashuri apo pound? Pound. Okej, bukur, se vetëm ai s'ka zbritur akoma. Puthja e parë apo puthja e fundit Alban? E para. Ku ishte puthja e parë? Hajde na thuaj, jepe. O jepe, buz, bravo. Të pëlqen ushqimi kinez nëse po, do ta haje një zhapik që moderon emisionin gatimin në botën e zhapikëve. Jo. Okej. Më mirë të thotë zemër, shpirt apo moderatori im. Zemër, shpirt. Po ky emision s'do mbarohesh, Nuk ka problem. A çuna ka pas keni shumë vështirë këtë. Po të lutem shumë. Gjëja e fundit që hëngre. Rosto. Hera e fundit që bëre shet. Tani. I ka fshon gishtat e këmbëve Alban? Jo. Je kokfort nëse po, mund ta thyesh një pjatë të të? Po. I ke lënë ndonjëherë punët tua Alban? Jo. Të pëlqejnë komshitë tu? Po. Ke ndërmend të pish dhall sot Alban? Po. Digje shumë në verë, nëse po a lyesh me kos? Po. Kosi hajt apo pijet? Hajt. E bukur apo e zgjuar? E zgjuar. A je i lumtur? Po. Para apo dashuri? S'ka pound kësaj herë. Dashuri. Bravo. Puthja e parë apo puthja e fundit? E para. Ku ishte puthja e fundit? Buz. Po shky qytet shënoi çik buz. Okej, të pëlqen ushqimi kinez ose po a do ta haje një zhapik që jep motin? Jo. Okej. Më mirë të Si të pëlqen thotë zhapik? zemër, shpirt apo Autorim. Zemër? Okej, në rregull. A shën kur shel lajmet Alban? Pip.
Bukur. Alban, i ke fshirë ndonjëherë hundët me mëngët e trikos? Po. I bie ndonjëherë qylit Alban shkosh tash ti kesh pa paguar. Ja. Okej. Je skuqur ndonjëherë nga turpi? Po. Të kanë kapur ndonjëherë mat me dikë dhe ke thënë e kam thjesht shoqe. Ja. Okej. Hera e fundit që the më fal. Tani. Dje. A më burr. Hera e fundit që gënjeve që Tani. Je lënduar ndonjëherë nga dashuria Alban Musa? Ja. Nëse do të transformoheshe në një kafsh, çfarë kafshë do ishe dhe pse koala? Kush e kapi e kapi. Koala. Alban, më mirë të duash apo të duan? E para apo e dyta? E dyta. Me kë nuk do doje të shihnin as në ëndër, Alban. Dogji. Po unë nuk e them të me një fjalë. Sa i mirë që, sa i papa. I mirë Po nuk e them të me një fjalë, more. I mirë i nërës. Po çfarë me Po me ja, emri na lejohet. Se është një. Me kë nuk do dohet të çihnin asan. Nuk do ta kthejmë Albanin tani? Ja, ja. Po jo, se unë nuk e dash përgjigjen, unë dash kështu. Po tani çfarë po ndi vetëm po flet. Po flas. Po vetëm tash Përgjigja nuk ju thatë përgjigja. Me kë nuk do dohet të shihnin as në ëndër, po ta falim këtë, po vetëm një fjalë Alban, të lutem. Avdiun, ku ti më qenë kush? Avdiu. Çat bora këtyre. do bësh me. Albana, ke qeshur ndonjëherë në varrim? Po. Okej. Ej, Alban, do na e thuash këtu çfarë bën kur SketchUp bën? Lëshoje me Ai çuna. çasti se ka thënë thuaj. Thuaj me çuna, lëshoje këtu të lutem me çuna. Thuaj Alban. Po. Dy, e bën dy herë. Jo. Bravo. Jo, dy fjalë tash. Jo, okej. Ka dy fjalë. Okej. Jo, kam dy fjalë, mund ta them me dy fjalë. Hajde po ta lëm se punon televizion, ha. Jo më. Bravo. Kur mosua jo. Bukur. Okej. Ej, nëse do zhdukeshe për një ditë ku do të shkoje? Një fjalë tani nuk kam Alban. Ishull, bukur. Nëse do mund të Ishull dilje në lezh. një Alban, nëse do mund të dilje në një takim me një person të famshëm në të gjithë historinë e njerëzimit, të gjallë apo të vdekur, kë do zgjidhje dhe pse? Tu mund thuash emër mbi emër dhe arsye, është pyetja e fundit. Lë show. Christoph Waltz. Okej. E kam aktorin tim preferuar. Edhe do doja shumë ta takoja. Dhe bingo. Albania dole me i çik sforco. E po tani ju i kishit sfida shumë vështira. Po ti the që luan apo? Jo, unë luaj, po jo kështu me një fjalë. Pastaj ti s'mund t'i thuash një moderatori, thuaj me një fjalë. Ne jemi pa qenë. Tu është vështirë. Ne vetëm flasim. Morën për bërë çoka. Ti skalet të ty e kishe kollajti puna është. Alban, të falenderojmë shumë që zgjodhe që këtë pjesë të ditës ta kalosh këtu me ne. Je fantastik. Shumë të madhe, faleminderit shumë që më ftuat. Çuna, ju uroj suksese. Po prit se s'kemi mbaruar. Prit pas se të kemi. Okej, shiko Alban, ne kur erdhëm në fillim këtu e kemi bërë pak këtë pjesën e kontratës çik të çuditshme. Një herë. Na thon, çuna kaq keni lek, por ai por i madh. Por në bazë të atyre që le të themi të ftuarit do thon për ju do të merrni ekstra, nëse ata thon fjalë të mira, pritet pa. Kjo është gënjeshtër. O vlla, e kemi kështu a burr. Drejtuesi i kësaj radioje nuk e bën kurrë këtë gjë. E mirë tani çfarë? Do të denigrosh figurën, po lajë. Po s'ke tani, po s'ka jo Duke personale. njohur shumë mirë drejtuese, në kësaj radioje nuk ka shanse që ai të ta bëj kështu. E zëm sikur e tha këtë gjë. Tani ky është momenti, po, thuash llafet e mira. Më të poshtër Ulja unë i Fjala jote inshallah nuk dëgohet. Nuk dëgohet ja. Jo, faleminderit. E para një faleminderit shumë që më ftuat, u kënaqa shumë. Jeni shumë interesant. Dhe sot është e vështirë të gjesh njerëz interesant në media. Sepse ka ndryshuar shumë media. Përgjithsisht njerëz interesant, disa njerëz i duken influencerat e tjerë. Dhe nuk e kuptojnë që njerëzit cilët punojnë edhe që janë karaktere si ju të dy, janë vërtet interesante dhe duhet të qëndrojnë. Bukur, Jula i morëm sa lek. Tani për këtë që thash unë, duhet të t'ju 7, 8 ose 9 fishohet rroga. Okej, faleminderit shumë Alban. Do t'japim. Gjeldeti? Gjyska po. Shpërblimi? Edhe atë okazion. Ne kemi ardhur në fund, Juli ti e ke zakon që i thua këto llafet e bukura. Ne do dëgjohemi sërish Patjetër, këtë vit po. Për këtë vit nuk e di më ajo akoma. Nuk i dihet po. Me datë 31 është e sigurt që do të dëgjohemi. Kështu që deri atëherë ju vazhdoni shihoni këto ditë të fundit të këtij viti. Vetëm buzëqeshni, trafikut nuk kemi ç'i bëjmë, ne s'u ndihmojmë dot, por e vetmja mënyrë për t'u ndihmuar është të dëgjoni Top Radio dhe sigurisht muzikën e mirë.